Degradimi, sigurisht, jo më kot jemi vendi i fundit në botë për arsim pas Tadzhikistanit dhe Palestinës. Megjithatë, Sandër Kovaçi është me ne kreu i sindikatës së pedagogëve dhe jo vetëm i mëngjesit të Kovaçi. Mirëmëngjes, mirë se vini. Nga ana tjetër do të jetë në një lidhje Skype Rigels Xhemallari nga qendresa qytetare. Mirëmëngjes Rigels, mirë se vjen. Rigels, rimendoni këtë punën e emrit, mos na duhet qendresa fshatare se me qytetari nuk po shkojmë gjikundi. Megjithatë, do të diskutojmë ndoshta një herë tjetër çështjen e brendimit dhe doja të kalonim më një herë me zotin Kovaçi. E parë, kam nevoj për komendin e parë në të nëzetë. Që shkjo, vëzëtëri? O, shiko, aty, kjo është një, në thëmi, epilog i pra pasionimi degradimit gjithë shoqërisë, gjithë zhvillim shoqëror në vend, qeverisës, zbatimi ligjëshmërisë, pasionohet edhe në zbatimi ligjëshmërisë në universitet. Dhe nga këtyo situatë përgjithshme, lindin dhe këto të është quajtur raportet tila agresive, drejtues, vartës, apo qoftë dhe kolegësh, sepse de facto atë mbi gjithë janë kolegë, nuk du të trajtoj më shumë si drejtues, vartës, në të rrasën konkret, sepse drejtuesi normalisht, nivellu universitar, duhet jetë më shumë i drejtues në dërë barabartët. Mirë po, sistemi i organizimit, sistemi se si është trajtuar në organizimit institucional i universitetit, të ne, është i tilë që drejtuesit të një ndjen vetën qifligar në qiflikun e vetë të departamentit, fakultetit, njësis kërësore, apo të qoftë dhe të universitetit. Dhe se rëzultati kësaj, këti koncepti që ata janë pronarët, më thojza, të universitetit, ndërko që janë duhet ishën vetëm thjesht shërbëtor për i periudhë caktuar, janë zgjedhur nga stafi për drejtuar, apo për të koordinuar rëndërin e departamentit, apo të institucionit përkatës, dekanatit, apo të universitetit, nuk e shikojnë në këtë prizë, po shikojnë si një qiflik që është dhënë për të përdorë për i periudhë caktuar. Dhe, duke nisur nga kjo situatë, lindë edhe kjo gjendje agravuese që arrin derisa ka dhunë, apo e qoftë verbale, edhe verbale është papranueshme. Të se kishte ca biseda shumë erotike. Edhe verbale në papranueshme, por edhe për para studentëve, para opinionit, për para, sepse status i profesorit, kjo është një degradim edhe i status i profesorit, për para studentëve, për para shoqërisë, dhe më thënë. Në që ose edhe për një debat apo një konflikt në rrugë, të gjithë kryojmë një panik, koncept për nivelin atyre personat cilët përdojnë dhunën në vend të fjales apo në vend të komunikimit normal. Kështu që këtë situatë është i këmë mërtit si një problem që fatjesisht... A ka rekuperim nga kjo situatë? Se nuk më duke si kur kemi në shansë që të bimë. Edhe fakultete, dhe kështë dalë me një këshu, apo qoftë me një loj vlerësimis, do në të minimizonte si fenomen, për të tanë që ka shë qeshti për dy personat cilët nuk shkakton në një situatë flasë degradime apo, le themi, ullë e reputacionit të universitetit. Por në fakt, unë për kundër e zi, këtë agravim e shikoj si një aparencë të asaj që realisht është në universitetet. Në komunikimin mes të halkët të stajnë, ku palishmëria, mungesa zbatimit kodet etikës, mungesa zbatimit të regulorëve statutit, apo qofte dhe ligjit, është këtu një normalitet. Dhe kjo, edhe në sy të qeveris, të ministris, si institucion, që është përgjegjës të paktën për auditimin e institucionit që kanë varësi, edhe ajo në petë për nësaj që thotë të universitetet janë pavarura, janë autonome tjerë. Nga njëra anë i bënd varura sepse nuk i financon, i nën financon, i nën qmon, me ato borde vetë të administrimi që janë në majorancë në gjithë universitetet përveç Tiranës edhe aty në një variant të kanë nën kontrol, dhe nga nga tjetë thotë janë autonome se përket zbatimit lishmërisë edhe nuk ndryhme nësiherë. Kanë gjithë që kanë nëllë herë pasirë gjatë komunikim me ministrinë që thonë, u e kanë dorë universitetet, nuk kemi hapsirë, nësë kemi hapsirë ligjore, eto. Në këtë prizën, pra, kjoj degradim është një loj degradimi që vjenë si rrëtajt degradimi gjithë qeverisës, gjithë halkëve qeverisës, dhe pastaj shkonë fatkesisht dhe i nivellin universitarë. Edhe këshu që kjo së parë. Rigels, kemi prekur fundin? Në fakt, e më rusti përbashkët i të dyja këtyre ngjarjeve dhe më vjen mirë që i keni grupuar të dyja në një rubrik, është kriminalizimi i arsimit. Pra, qoftë në nivel para universitar, apo qoftë në nivel universitar, kemi këtë emërues. Të rejat mbi ngjarje që diskuton profesor, janë që personi me fjalë ka dalë nga burgu, pra, shkëtyrë dhe është vendosur një mas e cila është vetëm mbajtje pasaporte, dhe me shumë mundësia i do të kthehet sot në universitet,
dhe një tjetër grua do tjetë pre e dhonës, ndoshta ditët në dim. Universitetit Tiranës, i cili duhet merte një mast administrative për personin e fjalë, ka vendosur një status në Facebook, ku thot që e dënoj mash për këtë fenomen, për kaq. Pra pa edhe Federata Shqiptare e Boksit, në qofë se do të kështë ndodhur këtë fenomen brënda ringjeve të boksit, do të ishte me ashpër se sa ishte Universiteti i Tiranës me këtë pedagog. Ka ndodhur, në fakt pati një incident në ndeshje për një titull europian para 3 muajsh, dikush u godit jashtë lejes arbitrit dhe u pezullua. U pezullua se është marmata për pezullim. Në këtë rast çfarë bën Universiteti i Tiranës? As nuk e pezullon fare pedagogun. Pra, zyrta ka shkuar në spitalin e traumës pas goditjes. Po sigurisht. Dhe kjo edhe në rrugë, të ndodhte kjo ngjarje. Sigurisht do të kishte masa të ashpra, por kjo ka ndodhur në klasë, në fakultet, për shkak të detyrës, për shkak të tezave të provimit e me radhë. Pra, nuk është një ngjarje normale, është një ngjarje e cila e bën pis Universitetin e Tiranës pas gjithë atyre problematikave që ka, qoftë me plagjaturat, zgjedhjet e tjera e tjera, por ato janë më akademike. Kjo është një ngjarje kriminale që do të brenda universitetit dhe kjo amnistohet. Qoftë nga prokurori çështjes, qoftë nga Universiteti i Tiranës dhe nuk merren masa të cilat duhet jenë në proporcion me goditjen. E qartë. Zotë Kovaçi, nuk dua absolutisht a justifikoj veprimin e drejtorit të shkollës së muzikës në Durrës. Absolutisht a i do mbaj përgjegjësinë për krimin që ka kryer, ndaj ti do merren masa pa diskutim. Por nga ana tjetër, a mund të flasim për trajtimin denigrues që i bën kjo qeveri, këto instanca përkatëse, për trajtimin financiar që u bën këtyre mësuesve, pedagogëve, çfarë do që ofshin ata përsa ko janë staf drejtues në institucion e arsimore në vend? Së pari herë, këtu linë qështje se si këta persona, individ, marrën detyrën e drejtorit. Pra këtu, vendosja në drejtimin e një institucioni nuk bëhet si pas meritokracisë me doset posaqme, bëhet si pas lidhëve politika, po si pas një lojë kontroli. Normalisht, në gjithdo institucion, ajë që do bëhet drejtor, gati institucioni e ka vendosë së kush do jetë drejtor, po t'ishe puna për reputacionin, se aty është ndarë hierarkia në gjithdo shkollë. Kur çfarë ndodhë, tu me kada pull, vjen një person i cili s'ka si merit, nuk ka dhe nësi herë mësim ndoshta, sot është fut mësu se e bëndë drejtor. Pra, në këtë kushte, jo rasisht, pa marë rasin konkret sa e është rasti një vëndarija kriminale, dhe aty ka të bëjmë si është me raportit e personit, me ligjin, edhe a i mund tjetë person kompleti pa përgjeshëm, dhe duhet pa dhe si shkojnë hetimet për pa pozicionit ti, por ajo që fara është në duke është se kjo është në shumis në shkollëve, dhe po thënë mësusët janë këthy në urdër zbatus të urdër palishme të drejtojë shkollës. Pra, nuk është pa ashtu drejtojit arsimore, pra dhe vetë drejtojit e qarqët, disa drejtojit qarqët, disa drejtojit njësish flasë, bashkishe, tjetë, nuk e disin danë, të por, kam informacione që janë persona pa integritetin e caktuar të një drejtorit e i drejtusi, sidomos të arsimit. Për të pasur pozicionit. Sepse drejtimet në arsim, drejtimet në universitet, drejtimet në institucionet edukimit, janë të atila që nuk janë thjesht profesionale, por kanë bëjnë të me reputacionit dhe me, si të është pozicionin, apo nivelin e kualitetit shëqëror të pozicionit ati zyrtare. Kështu që në këtë situatë edhe është e dënushme, por është edhe shenjë se ku ka degraduar organizimi e arsimit në vend. Edhe Ministria e Institucionit nuk marrin përsipër të mbajnë asë lloj përgjegjësie. Sepse në gjarë e tila, normalisht, do të ketë dorëheqje, do të ketë përgjegjësi morale, institucionale, por asë njëherë nuk ndodhë. Kjo nuk ndodhë dhe kjo sildhë dhe përseritjen... Dhe është që nuk ndodhë në asë një sektor, në vetëm në arsim. Në as pak të nana moralit të pak një vej më strikte me më... Me gjithë të duke të kërë e gjitha kjo, kjo degradim ka ardhur pikërisht e një moment pak një hershëm që e përmëndet, jo vetëm e mërimi, po i gjithë procesi i përzgjedhjes e individve. Flasë që nga momenti i vendosjes e ministrit arsimit, si të mos një e mërim si ja i besa shajinit ishte spektakular. Spektakular. Apo edhe zonja Lindita Nikola, se kalum nga profesorët e dikushëm, pak të kur unë isha adoleshent, emrin e Ministrit Arsimit, qoftë në qeverin Nano apo Berisha, emrin e Ministrit Arsimit e gjejke librat. Kujtoj, pika, e gjenë për libra, në për literaturë, në për... Me gjitha të, pak një lindit dhe ishë nga arsimi.
Kjo mori nga shëndetësia atje, një herë në shëndetësi do vish drejtosh të arsimit. Vështi. Arsimi merr sikur nuk ka me shumë vështirësi, nëse mund të ndërry. Po, thotë me këtë si. Emrin e ministres mund ta gjejmë edhe në spak, domethënë. Kështu që nëse nuk e gjejmë në libra, mund ta gjejmë edhe në institucionet. Në dosje, në dosje. Po. Nëse mund të ndërry pak për rastin e Durrësit. Po, lutem. Se ai shumë rast i bukur. Unë kam ndjekur edhe reagimet, mos reagimet në fakt të ministres së arsimit gjatë këtyre ditëve, për kuriozitet e kam parë çka pasur. Zero reagim, zero përgjegjësi, zero inspektim. Pra, ministria ka ndarë këto ditë fotografim duke shpërndarë ose tuta ose duke hedhur foto me shkollat të reja, me tulla dhe me fasadë. Por duhet kuptoj që ajo nuk është ministre e tullave. Ato i kanë bashkitë dhe i ndërtojnë shkollat, i prishin, i restaurojnë e më radhë. Ajo është ministre arsimit dhe në thelb duhet ketë prioritet arsimin se si shkojnë çështjet. Shkolla e drejtorëve, që është shkolla e cila është në mbikëqyrjen e ministrisë, është kuqizduar dhe drejtohet nga ministria, ka dështuar në rekrutimin e drejtorëve të shkollave, ose ka dështuar për shkak të paaftësisë, ose ka dështuar për shkak të politizimit të shkollave. Pse? Sepse ne kemi parë që kur vinë zgjedhjet pastaj, drejtorët e shkollave, drejtorët e qendrave shëndetësore, të qerdheve, të kopshteve, të spitaleve, qëndrohen në patronazhistë dhe emisar politik, të cilët kontrollojnë votën në lagjet të caktuara. Dhe duke qenë që persona të tillë, të cilët janë delikuent, që kanë një të shkuar kriminale, që janë përfshirë në afera të tilla, janë më të aftë për të grumbulluar vota sesa drejtorët, të cilët shikojnë vetëm vendin e punës dhe shikojnë mënyrën se si shkon shkolla. Ky rast ishte një rast i cili për cilin kemi marrë edhe nga prindrit e shkollës, disa herë kemi marrë denoncime, ku me që se kjo ishte një shkollë arti, fëmijet e kësa shkollë këshin bërë një him për të pajtur si simbol të shkollës, dhe drejtori shkollës, si pas prinderve, kështë marrë himnin dhe ja u kështë shitur një grupi i popi, i cili e kështë shëndruar në një këngë me tekst banal. Pra, kjo në aspektin moral, etik, duhet të ishte një sinjal alarmi që shumë herë më përpara. Por, e bukur është që brenda himnit është edhe ministrja. Pra, brenda videoklipit të këtij himni është edhe ministrja Ogerta Manastirliu. Që do të thotë, këta nuk e kanë problem se çfarë do të brenda shkollës, nuk e kanë problem se kush e drejton shkollën. Problemi është nëse shkolla nuk e poston ministre. Dhe nëse do hyjmë te faqja e kësaj shkolle, do shikojmë që më shumë ka postuar dy ministret e qeverisë sesa aktivitetet e vetë shkollës apo të artit të cilët prodhojnë nxënësit e kësaj shkolle. Pra jemi në një situatë ku arsimi është jo vetëm kriminalizuar, por ata që e drejtojnë i kanë hequr përgjegjësitë. Ata nuk janë më ministrat të arsimit, ata janë ministrat të Facebookut, të like-eve, edhe të fasadave. Ja kuptoj. Ndërkohë duhet të bëj një njoftim të vogël edhe për pedagogën Liliana Billa, më shkruan avokati i saj, avokat Cakarni. Pedagogja e dhunuar është kliente imja, dhuna e shkaktuar sipas aktit të ekspertimit është humbje e shikimit nga njëri sy në masën 30%. Wow. Hematomat në kokë janë të mëdha dhe të dukshme me një raport 3 javor. Shenjat e dukshme në fytyrë të konstatuara nga mjeku ligjor. Prokurori, jo avokati, por prokurori, kërkoi arrest me burg për shkak të rrezikshmërisë së personit dhe veprës penale. Gjykata vendosi heqjen e pasaportës. Se kishte almos rrift të pedagogët e Malit Zi, se ose këto të Greqisë nuk e mbajnë drunin fare këta shkretët e tmerrshme. Wow. Megjithatë, këto janë histori shqiptare, sidoqoftë, duket se kam një kuriozitet tjetër në fakt që ndoshta është aspekti banal, se ne flasim shumë për protagonistët, por protagonistët e vërtet janë sigurisht nxënësit dhe studentët. Tani, për çfarë duhet një student i ndërgjeshëm që ka të gjitha rrjetet sociale, të gjithë informacionin, ti shkojë në mësim për shembull Mirdaima xhamit ose larg qoftë një maturant i Jan Kukuzelit, pse mos të thotë ore çfarë janë këto që shet ky drejtori i shkollës? Mos është një gjë e mirë kjo. Shikoj. Ajo që lidhet edhe me drejtorin e shkollës atje. Po. E tha Rivjes e bukur që këtu kim bëjmë një kriminalizim të arsimit. Dhe kur kriminalizohet drejtimi i arsimit, edhe arsimi pastaj kuptohet ashtu. Normalisht. Dhe këtu ke ngjarën në Tiranë
që drejtorët e shkollë, gjithë drejtorët e shkollë të Rublisë që përfshinë një projekt, Gjoja Amerikan, ishin mashtruar nga një person me një adresë në Amerikë që atë tani nuk e dinë se çfarë adrese ka në fakt, me mbiemër Rama, apo jo, dhe ajo abuzonte sigurisht vajza e vllajt Edi Ramës. Direkt këtu funksionon sistemi saqë kaq përgjithshmëri nuk ka sistemi Ministrisë Arsimit, saqë edhe punonjësit e administratës Ministrisë Arsimit vetë, po edhe drejtorët e drejtorëve arsimore, drejtorë shkollash, ishin futur në këtë projekt i cili ishte projekt komplet kriminal pa asnjë lloj lidhje me shtetin amerikan. Atje dilte shtëpia bardh në kokën e projektit që shpinë e barë ka drejta përdojrë për të presidentet dhe më nësi logo, dhe këtu dhe më shkon nivelli i drejtimit, nivelli i përgjeshmëris për qënë konsekuent në drejtim zbatim lishmëris apo të projekteve, si mund zbatohet një projekt anonim i pa legalizuar me iden që dykush nga ministrija është i përfshirë dhe aty e bërë gjithë sistemi, në kriminalizohet gjithë sistemi një person nga Amerika, po naturisht, kërë kriminalizimi sistemit, vjen edhe sepse drejtorët e shkollave duan të ngjohen protagonistë. Si që thanë gjithë që janë përfshirë edhe në procese elektorale, përfshirë kanë interesin të bëjnë lajk ministrisë, bëjnë lajk ministres, atyre që kanë në drejtim, të luajnë rolin e protagonistit për të rritur aktivitetet e shkollës në drejtim me komunitetin në mënyrë që të krijojnë lidhje ata që nëse pas nëse bashkë me mundësisht i përdorin mësuesit apo nxënësit në drejtim fushatave elektorale siç ka ndodhur në segmentet e caktuara. Dhe nga gjithë kjo vjen edhe kjo situatë feedbacku i kësaj. Nga ana tjetër, në lidhje me universitetin që e lidhim me rastin konkret. Rastin konkret, unë do ta quaj rast të keq se më ndodhin ngjarje të tilla në universitet është dhe një nga pikat që kemi thënë në deklaratën tonë, përveç raporteve që kanë bënë me incidentet me dy personave, këto nuk merren si dy persona, është më shumë degradim i reputacionit të profesorit dhe të universitetit përballë studentit, përballë opinionit, se ti presupozon që do të kesh universitetin një qendër niveli më të lartë të edukimit dhe të informimit intelektual dhe profesional. Dhe në çonse ndodhin incidente të tilla në rangun universitare, atëherë kuptohet se çfarë mund ndodh më tej që vjen drejt në gravim atje drejtori i shkollës që përfshihet në një aktivitet puro kriminal. Pra, në këtë prizëm them që nuk është një diçka e rastishme, po është edhe një konsekuencë formës se si është organizuar universiteti, e zgjedhjeve të drejtuesve që jemi në momentin kur sapo kanë mbaruar zgjedhjet. Zgjedhjet e drejtuesve të universitetit, të cilët kanë qenë siç ka evidentuar edhe qendresa qytetare në një vlerësim pavarur në analizë që 60% e gjithë fakulteteve ishin vetëm me një kandidat dekanit dhe ndërkohë që 7 nga 12 universitetet kanë pas vetëm një kandidat. Pra që këtu ti shikon që aty nuk ka një, bravo, pazari bën, nuk ka një kandidat, nuk i kanë hyrë departamentet, ato janë akoma më keq, ato kandidaturat vetëm, por i hym nivelin e rektorit apo jo që të kesh një kandidat në trup akademike prej 1000 vetësh është aty kështu, nuk është e pafalshme. Xhëmullari? Madje edhe shefi departamentit i cili është personi në fjalë që ka goditur zhvyshën ishte kandidati vetëm në departamentin e marketingut në fakultetin e ekonomisë. Kështu që nëpërmjet ne domethënë gjithmonë bëjmë thirrje që nuk duhet të ketë një kandidat sepse rritet autoriteti i disave, rritet pushteti i disave dhe ky pushtet pastaj degradon dhe shkon në nivele të tilla banale. Ai shta profesori është shumë e saktë, që do të thotë universiteti është kriminalizuar nga fillimi deri poshtë. Që do të thotë ne kemi adresuar çështjet plagjaturës ku rektori dhe dekania kanë vjedhur tekstin dhe kanë bërë doktoraturën dhe sot drejtojnë universitetin. Këshilli etik thotë jo, nuk kam punë, nuk e nis çështjen, duhet ta sjell një pedagog, pra nxjerr burokracitë të cilat nuk kanë të bëjnë me selvin. Ne kemi hedhur në gjyqin Universitetin e Tiranës sepse nuk bën transparente fondet. Kemi evidentuar që janë deri 104.000 euro detergjent për të larë dyshemeg. Të gjithë pedagogët janë surprizuar e thonë ku janë të pse ka shumë detergjent, pse ka shumë mira, katror, dyshemeg kemi ne për këto. Nuk t'i e përgjigje dhe nuk kësen asni përgjigje. Është një bunker i cili tashmë me rastin në fjalë dhe me mos marrin asni masë në fjalë, është për të thënë, do me thënë të vjen gjuna që një aset ka që i madhë publik arsimor në Shqipëri të shkojnë në këtë situatë, po është për të thënë që është në risk që fëmijët e shqiptarëve të shkojnë dhe të studiojnë në këtë universitet, ku do të përballen me të tillë personazhe. Zoti Kovaçe, këto dy ngjarje pa precedente sigurisht janë vetëm maja e icebergut. Nuk e dim nëse futemi më thellë se çfarë mund të dalë dhe çfarë mund të shohim.
Së pari si një prind, si një qytetar, edhe më pas si kreu i sindikatës e pedagogve, cila dhe ishte forma më e mirë për t'i hyrë me kontrol të im të sishëm gjithë shpar ndodhë qofë në shkolla, në nëndveçare, qofë në gjimnaze, më pas në fakultete. Qëfar dhe t'i kërkonit ju sot, Ministrisë Arsimet? Qëka, së pari herë, duhet hapër një diskutimi gjërë, qofë në rangon në sëtar, qofë në rangon dhe më poshtë, lidhe me reorganizimin e drejtimit të arsimit. Pra qofë të universitetet, hapër një diskutimi gjërë raporteve i sigurimit të zbatushmërisë së rregullorëve, të kodit etikës, të ligjit, sepse këtu kemi një situatë që paligjshmëria po kthehet në normë. Pra, domethënë, është normalizuar, merr vendime dekani kundër shefit të departamentit, shefi i departamentit kundër ligjit, dekani kundër ligjit, e mbulon rektorin e zëm, e mbulon ministria thotë s'kam dorun, ë? Dhe sigurisht ajo që tha që është e nevojshme është të paktën zgjedhet këtë kandidatura konkurrente në mënyrë që të gjithë vinim se cilit vinim program, ballavaçon programet se çfarë ka ndodhur. Edhe kjo është e vërtetuar. Kryesisht rektorët më abuziv, më arbitrar, më abuzues me ligjin e me pozicionin kanë qenë rektorët që kanë qenë mandatin e dytë dhe kanë qenë kandidaturat vetme. Pra, kur kanë qenë mandatin e parë dhe kanë pas dy kandidatura apo disa kandidatura, kanë qenë më të përgjeshëm në zbatimin e ligjit në vendin. Vemre kur s'ka pas konkurrencë, kanë qenë mandatin e dytë, i ka kapur një vulgaritet, një arrogancë, një dhe kështu që edhe këto ideja këtyre kandidaturave vetëm, kur ka kandidaturat vetëm as marr përgjegjësi për asnjë, as për ata që kanë votuar, as për ata që s'kan votuar, sepse ai nuk e din sa kanë votuar, se ndoshta kanë votuar 100%, kur je vetëm njerëz që votojnë për inerci. Për inerci edhe në fund fundit bën pal se një person është. Kështu që të arri puna rektorët të votohen me 95% 96% si konen vërhojgjës, pse se janë vetëm, nuk është përmjetis kupton do të se qëfarë si po organizohet unësit dhe kjo nodhë në 7 nga 12 unësit edhe për rektorën. Dhe së dyti, aja qëfarë është më trishtushmë arse në përgjithësi, kandidaturët mandatit dytë, pra përsëritja mandatit, cilë në rast edhe tjetë kandidatura vetëme. Pra asyje se është një rektorë që ka kryer një aktivitet të mirë në brenda institucionit, ka disa rritje të tjera, dhe duke nisë nga ato premisa, duke pas edhe premisën që ai ka punësuar njerëz, ka gjithë mandatet e mandatit të parë, ka qenë në funksion mandatit dytë. Edhe ndodh që ai ka kriju kaq protagonizëm dhe shkputje nga të tjerët, saqë edhe sikur i dali kandidat tjetër, është pak vështirë ta rrezosh, domthonë se është lloj forme. Se nga pushteti, mund ta kalojmë edhe në qendër, por e keqja kësaj radhe është se edhe ata që ishin për mandat të parë, pra pasi rektorit deri aktual i humbte mundësia për të konkuruar sepse kishte dy mandate, konkuruan vetëm. Pra mandati i parë është konkurrencë vetëm. Pra ky është rast i veçantë dhe ne kemi propozuar dy elementë. Së pari, kemi propozuar që të bëhet një ndryshim në statutet e universitetit që kanë edhe në rregullorët e zgjedhjeve që të jenë të ligjshme ose të pranohen zgjedhjet janë pranueshme në momentin që ka dy kandidat. Pra të bëhet e detyrueshme të paktën me pas dy kandidat në konkurrent. Bëhet me detyrim. Së pari, Rama dhe Maçelakror. Po, zëm tiet me detyrim paktën. Së dyti, se këta bëjnë presionin që mos ketë kandidatura të tjera, pra nuk është kandidatura, mua se kandidatura nuk ndodh thjesht për arsye të vullnetit njerëzve, po ndodh sepse është presioni i këtyre që janë kandidatura të para për mos pas dyta. Së dyti, ne propozuam dhe i kërkuam Ministrisë së Arsimit, por në kuadrin asaj kuptohet, ne e ditim përgjigjen e tyre, në fakt. Po të paktën ta bëjmë publike kësaj radhe që herën tjetër mund të bëjmë presionin në kohë. Merret parasysh. Bëjmë presionin në kohë që votimet për rektor në vendet demokratike, në Itali për shembull, votimi për rektor bëhet me kuti të vetme votimi. Te rektorati për shembull të Salla Madhe votojnë në listë shumë emërore gjithë universiteti, listën sipas rendit alfabetik, jo të ndarën fakultetet. Se çfarë ndodh? Për rektorin e Shkodrës u mor vesh që fakulteti juridik ka dhënë vetëm 2 vota. Ndërkohë që një fakultet tjetër ka dhënë 99% votë, atje kishte konkurrencë pak, ishin 3 kandidatura. Pra që këtu ti e ke dekonspiruar votin e fakultetit. Normalisht për rektori duhet të jetë, nuk duhet dalluar vota si kujt fakultet kush ia dha, kush nuk ia dha, sepse ai fillojnë këto konjunkturat e lobingjeve fakultetit, këtë kam kundër, këtë kam pro, këtë do ta ndihmoj, këtë do ta ndihmoj dhe prandaj vijnë këto fërkimet e mosbatimit të ligjit etj etj. Në këtë prizmë kemi propozuar që edhe shpresojmë që në të ardhmen të realizohet në zgjedhjet e ardhshme, që votimi për rektor, siç është në universitetet italiane, të bëhet në një qendër vetëm jo nëpër fakultete. Pra edhe mos ketë dallime, tjetë, sepse edhe trupa zgjedhore është më madhe, edhe nuk lexohet vota, nuk ekziston ky presioni që. Atëherë, kjo më detyron të bëj një pyetje të fundit të Rigels Çemollarit. Fundin e kemi prekur, siç pyeti Ola pak më herët. Sa keq mund të shkojë?
Unë mendoj që nuk ka ku të shkojë më keq, por mund të themi se si mund të bëhet më mirë. Dhe ja, ajo ja, që ne sekund, këri... më duhet një panoramë të merret se te grushti arritëm. Po ja ta them. Toni Montana i Kuzelit i muzikës edhe aty arritëm. Portunime ka pasur. Prostitucion ka pasur me mësuesit e reja. Çfarë kemi parë akoma? Ajo që ju parashikoni po ndodh, universitetet e rrethave po mbyllen, pra nuk është të shkojt drejt braktisjes së universitetit publik, të shkuarit jashtë vendit, ose në universitetet private, ku të paktën është privat, ja i shiruar regullat dhe nuk shkelen me kemë si këtu ku gjithë shka e konsideroj si pronë të tyre. Ja t'ju marrë një rastun se qëpar ndodhë dhe për të sënë se qëpar duhet bërë në universitet. Para një jave ka ndalë votat për doktoratura në fakultetin e drejtësisë. Kush janë përfituesit, do thonë ju? Dhe përfituesit ishin publikuar me ID dhe jo me emra. Dhe kur ne hyrëm i inspektuam se kush ishin këto ID-t, ishin dy ish drejtor policie, ishte kryetari i gjykatës kushtetuese, ishin punonjës të administratës të bashkive e me radhë. Çpun ka këta me doktoraturat, me gjithë respektin për pozicionet që mbajnë, çpun ka këta me kërkimin shkencor në departamentet caktuara, ku 20 pedagog të cilët janë lektor në këtë departament, në këtë fakultet, janë pa doktoratura si pas ligjit të takon të atyre. Dhe që do të thotë, dekanja, rektori, i marrin këto kuota dhe i përdorin për qoka dhe për të shpërblyer njerëzit e tyre me tituj, me grada shkencore. Prandaj ajo që duhet bërë është vettingu i akademikve. Në qofë se duham të shpëtojnë universitetin, nuk ka shpëtim tjetër. Kjo vetojnë pasurit, ashtu si të bëjmë me gjyqtarët, titujt akademik se si i kanë marrë, plagjaturën në doktoratura, sa efektiv do jenë, zotë Gjemullari, se kemi parë veting edhe në polici, edhe në sektorët të tjerë, dhe sërish nuk është se kanë zënë rezultate. Jam dakord me ju, por ne kemi propozuar që vetingu të bëjnë nga një organ i jashtë, duke përshirë dhe komisionin parlamentar. Vetingu në polici e bën vetë policë, dhe qëfar bën? Vetuam vetëm dy policë, njëri prej tyre sot u vërtetua nga SPAK-u që kishte pasuri 3.1 milion euro, pra me rogën e ti 1.000 euro. Që do të thotë, në qofë se do të ishte një veting, dhe vetingu në policie në nëzori të pafajshëm. Kjo nuk është realë. Pra në qofë se themi për veting, do të thotë një veting me standarde ndërkomtare, me përfshirje të organeve më të lartat, të gjitha palve politike si pas komisionit të arsimit të parlament, dhe të ekspertët jashtëm. Në qofë se nuk e bëjmë këtë, poshtë më poshtë kemi për të shkuar, të gradimi nuk ka për të ndajnë. E qartë. Dhe akord, faleminderit Gjemullari, faleminderit Kovaçi, le të shpresojmë që herën tjetër, dua që të më vini për një gjë serioze, jo kështu, të gjonë. Këto nuk pranohen, se nuk do jemi përballë realiteteve të tilla. Orgjimet moshuar në universitet, ose në masakër, në gjë tamam të lajmë, jo kështu, i grushtë edhe një për 5 kile kokainë, zbo burri kështu. Si do qoftë, le të shpresojmë që arsimi jonë të përmirsohet pak, nësa ne miqtë të dashur, do të kalojmë një shkëputje të vogël, apo jo, Ola? Do të kalojmë një shkëputje të vogël publicitare, do të rikthehemi shumë shpesh se do të flasim pak për krahun e SPAK-ut. Flavio, komunikimi që ka pasur ditën e djeshme me gazetarët, i cili në një farë mënyrë ka pohuar se Berisha mbahet në arrest shtëpie pa fakte dhe prova. Po mirë, s'ka gjë, rëndësi ka që është aty i sigurt. Pas pak.